Përmes titrave të fleshit ton informativ jeni duke u njohur edhe me futbollistët që do të hellë në fushë, pra pikërisht edhe kombëtarja serbe në lidhje me këtë sfidë, ndërsa në stadium atje kanë mbërritur pikërisht ndjemtë kombëtarës së bashku edhe me trajnerin në ndeshjen që është do të luhet pra duke nisur nga ora 20:45 minuta. Siç e thash, ndjemtë e kombëtares serbe kanë mbërritur në stadium. Ndërsa nga ana tjetër kjo është ndeshje mjaft e rëndësishme, kemi deklaruar që bëhet fjalë për një stadium I cili ka diku tek 8134 vende kapacitet, ndërsa është ndërtuar në vitin 2021 deri në vitin 2023. Në total është një stadium I cili është mbikëqyrur gjatë gjithë kohës nga UEFA, pra dhe është ndërtuar sipas të gjitha standardeve që ka përcaktuar qeveria e futbollit evropian, ndërsa sipas mediave serbe deklarohet se ka kushtuar rreth 28 milion euro. Do të ndjekim sigurisht në vazhdim të tjera zhvillime në lidhje edhe me çfarë do të ndodhë në stadium. Edmond Kaplanin e kam tani drejt për së drejti, ish futbollistin e kombëtarës që më bashkohet nga Gjermania për të na dhënë gjithë optikën e tij në lidhje me këtë sfidë. Kaplani, mirëmbrëma, faleminderit që gjete kohë. Besoj do doje që sot të ishe në Shqipëri ose ndoshta edhe në Serbi me ekipin. Mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Faleminderit. Formacioni sapo ka dalë. Pamundësia. Ky komunikimi kështu si të qoftë u shërben tifozëve. Formacioni ka dalë dhe bëhet fjalë pra pikërisht për Strakoshën, Hysen, Ajetin, Gjimshitin, Mita, Jastani, Laçi, Shehu, Uzuni, Broja dhe Manaj. Si të duket përzgjedhja që Silvinjo ka bërë për një sfidë kaq të rëndësishme? Me thënë drejtën me Uzunin është ka hyrë për Bajramin, sepse ndeshjen e fundit ka luajtur Bajramin në pozicionin që është Uzuni tash. E shohim Uzunin që do japi më shumë energji, paktën në fazën sulmuese, në fazën e kundërshtuarit, sepse unë mendoj se do luajmë të ngjeshur, do jemi të ngjeshur mbrapa dhe do mundohemi që të luajmë kundërshtuar. Uzuni të jetë një opsion më shumë të kapi thellësinë dhe prandaj mendoj që është ky vendimi I Silvinjos. E kuptova. Ndërkohë, sa u takon, po themi edhe mbrojtjes, Hysaj, Gjimshiti, Ajeti, Mita, I duket se janë disa prej emrave që I duan shumë tifozët dhe I kërkojnë që të aktivizohen, ndërsa besoj të paktën në këtë formacion që kemi tani, se nuk e dim çfarë ndrimesh mund bëj Silvinjo deri në fund të lojës. Hysaj është I vetmi që luan edhe tani, ka luajtur edhe në ndeshjen e vitit 2014. Po Hysen është një eksperiencë e bukur, mas ndeshjes do ta pyesim se çfarë eksperiencë kishte para 11 vjetëve, çfarë eksperiencë kishte sot. Kështu që është I vetmi lojtar. Kështu që mendoj se Hysa ka eksperiencën e duhur tash, kështu që nuk mendoj se do jetë siç e kam thënë, trusnia siç ka qenë para 11 vjetëve nuk është. Rëndësishme është që lojtarët të fokusohen në fushë, sepse presionin e kanë ekipi serb, sepse ekipi serb duhet vetëm luajë për një rezultat, kurse ne luajmë për dy. Kështu që mendoj që do jetë, jam shumë optimist për skuadrën tonë, po jam dhe jam shumë kurioz të shoh se si do ta fillojmë ndeshjen nga minuta parë. Në fakt Kaplani edhe ne për një rezultat luajmë. Ne duam fitoren, se pastaj barazimi varet se sa mund na hyjë në xhep dhe për më tepër e vështirëson shumë rrugën tonë drejt kampionatit botror. Kam përshtypjen që djemt futen 100% vetëm për fitoren. Tash unë kam treguar që unë jam realist, nuk jam euforik. Kështu që tim realist është ndeshja jashtë në Serbinë që ne luajmë për 2 rezultate. Jo, po pse luajmë për 2 rezultate? Matematikisht çfarë na duhet barazimi? Këtu dua të di unë. Po, matematikisht na duhet se sido që të puna të paktën që të marrim pikë, se po të fitoj Serbia këtë ndeshje, ne jemi të fikur në këtë rast. Kupton, kështu që nëse barazimi mund ta marrë akoma lojë deri në fund. Kjo ishte ajo pikpamja ime sportive. E kuptova. Sa I takon zhvillimeve që kanë të bëjnë edhe me sigurinë, si keni parë dhe sa gjasa ka që kjo ndeshje të mbes dhe kam përshtypjen që e tillë, shpresojmë deri në fund të mbes vetëm brenda fushës së lojës, duke marrë parasysh se ne patëm edhe ndeshjen e qershorit në Tiranë, pati edhe tifoz në stadium dhe fatmirësisht shkoi çdo gjë sipas gjitha rregullave dhe masave të sigurisë pa shkaktuar asnjë lloj incidenti. Besoj se dhe vendodhja që ka ndryshuar nga Beogradi në Leskovac, besoj se është e kuptueshme që s'do ketë ato presione ose s'do ketë ato probleme që kemi pasur para 11 vjetë. Unë shoh siç e kam dëgjuar edhe tek mediat, faktën që 5000 shikues do vinë janë gjithë me ftesa, nuk ka pasur bileta të shitur, kështu që dhe ato që do jenë në stadium do jenë njerëz, po themi publikut, njerëz, domethënë të sportit, po jo ultras. Kështu që nuk e shoh që do jetë ndonjë problematikë e madhe
po flasim domethënë në tribunat e stadiumit. E qartë, si të duk vendimi për ta lënë në stol ose për ta mos e aktivizuar Nazmi Gripshin nga ana e trajnerit Silvinho, kur fakti në momentin kur doli lajmin që kishte grumbulluar, të gjithë në një farë mënyrë si tifoz ishim euforik për faktin se ai kishte futur pra pikërisht edhe një emër të ri, kishte bërë 15 gola më herët, ndërkohë që pavarësisht pra se grumbulloi më pas duket se nuk do të ketë mundësi që të jap ndonjë minutë në fushën e lojës Kaplani. Me të thënë drejtën, nuk besoj se unë do ishte surprizë për këtë ekip, kështu që unë nuk e shoh që do ka bërë Silvinho ndonjë diçka ndryshme. Ka futur lojtarë që kanë lutur ndeshjet e fundit, vitin e fundit, ka futur eksperiencë në fushë që nuk e shoh që do ishte për mua surprizë për të ekipit, tem realist. E qartë. Ndërkohë që një tjetër emër i ri thirrur nga Silvinho në formacion duket të jetë Julian Shehu, i cili e ka gjetur mirë veten në të gjitha sfidat të cilat janë luajtur të rëndësishme sigurisht për eliminatorët e kampionatit botror, ndërsa e shohim edhe sot që është sërish i aktivizuar. Cilat janë cilësitë e Shehu që me sa duket Silvinho po i vlerëson ndeshje pas ndeshje dhe në ndeshje të rëndësishme Kaplani? Në cilësitë e Shehut kam parë që ndeshjen e parë që kam parë live që kam qenë në stadium dhe ka komentuar, kam thënë që ky djalë ka shumë talent të mirë, po do ai çtonte ai në para mbrojtjes ka shumë seriozitet në çdo dy luftim, kështu që luan sikur ka luajtur 10 vjet në Champions League, kështu që luan me një besim të arsyeshëm që mua më pëlqen. E qartë. Unë ndala pak më parë tek Hysaj dhe gjatë kohës që ne shohim edhe pamjet e drejt për drejta nga stadiumi atje ku kanë mbërritur edhe futbollistët e kombëtarës serbe, pra e thash është një stadium për dhënë disa informacione për teleshikuesit Kaplani, i ndërtuar sipas standardeve të UEFA-s, i ndërtuar nga viti 2021 deri në vitin 2023, ka diku tek 31.000 metër katror hapësirë pranë të cilën është i vendosur, ka kushtuar 28 milion euro dhe ka një kapacitet prej rreth 8.100 vendesh. Ndërkohë që komentojmë edhe formacionin lojtar pas lojtari, kanë nga ata që thonë që Hysaj, duke qenë ndër të fundit, mund t'i ketë ardhur koha që edhe t'ja lërë dikujt tjetër vendin, mu diskutuar shumë paraqitja që bëri në kampionatin evropian, sidomos në ndeshjen ndaj Italisë. Pse mendoni që Silvinho vazhdon të ketë kaq shumë besim tek Hysaj, duke marrë parasysh se siç e thash edhe kur folëm së bashku, ai është pra ndër të vetmit që është aktivizuar, po themi nga brezi tjetër i kombëtares pa futur këta emrat e rinj që janë thirrur me ardhen e Silvinhos apo edhe diçka më herët. Kemi realist do të shohim dhe çfarë forme ka sportive ka Hysaj. Forma sportive Hysaj ka treguar dy ndeshjet e fundit që ka qenë nga lojtarët më të mirë paktën ekipin kombëtar. Ka pasur shumë dhe kjo është forma plus eksperjenca, kështu që ne nuk do të shohim që do të japi krahun finalit apo finalit. E rëndësishme është që ai ka formë sportive, po jep kombëtarës, kështu që nuk e shoh që duhet me dojë mos që të hapi krahun. E shoh që është me vërtet Hysaj dy ndeshjet e fundit ka treguar me vërtet formë shumë të mirë sportive. Kaplani, po kjo skema 4-3-3 që duket që është duke zgjedhur gjithmonë Silvinho pra në lidhje me të gjitha këto sfidat që janë më pas edhe të rëndësishme, po nga ana tjetër ka nga ata tifozë që thonë se Silvinho e zgjidh këtë lloj skeme edhe kur humb edhe kur fiton. Kjo është skema që i përshtatet më shumë ekipit apo kjo është diçka që i është fiksuar Silvinhos në kokë se kështu mund të luajnë më mirë lojtarët? Ç'është e vërteta, duke qenë se po flasim tash në futboll modern ka çik fleksibilitet. Por Silvinho ka primatet e tij, ka parimin e tij në lojën kundra topit dhe me topin dhe kjo është sistemi që na çon europian dhe është sistemi që ai është fiksuar te ai sistem dhe prandaj vazhdon ta japi dhe në ndeshje pas ndeshjes. Që nuk besoj se do shohim sa tjetër Silvinho në kombëtar, nuk besoj se do shohim një sistem tjetër loje në kombëtarin tonë. Po ju mendoni që kjo kombëtare, këta lojtarë me këta cilësi që kanë aktualisht mund të kenë, po themi, përshtatje edhe në ndonjë ndryshim numrash pra të skemës me ndonjë skem tjetër, duke marrë parasysh se tashmë ju keni edhe eksperiencë si trajner Kaplani? Po ç'është e vërteta, po sepse ne kemi sulmuese që janë luajnë me shpinë, kemi sulmuese që kërkojnë përcim, kështu që mund ta përvonin pak ndeshje me Letonin apo ndeshje po flasim nivelit jo si servis, mund të përvonin me dy sulmuese, luajmë 4-4-2. 4-4-2 të drejtë, 4-4-2 në Rom, kështu që do kishim shumë mundësi që me dy krahas si mbrojtësat e krahut, me Hysen apo me Mita dhe qoshin pak më lart, nuk kemi provuar, kështu që nuk besoj se ta provojmë në Mekone, si kemi për ta provuar. Cilat janë pikat e forta dhe pikat e dobta të kësaj kombëtare që ne kemi aktualisht, Kaplani? Pika më e fortë tek ne është sepse ne dim të vuajmë shumë, me kuptimin e fjalës që mbrohemi mirë, jemi shumë kompakt, jemi paktën
kemi treguar pak dhe neshin e parë me Serbin në Shqipëri që jemi më skuadrës se Serbia dhe ajo është pika jonë e fortë. Kurse pika jonë e dobët është ajo që ne jemi shumë pragmatistë dhe me ato pak raste ne duhet të shënojmë. Kështu që e rëndësishme e dietit me Serbinë që me ato pak raste që na dalin të shënojmë, të qëlirojmë dhe psikologjikisht. E qartë, duke shpresuar që Manaj në një farë mënyrë ta ketë kaluar atë pengun, siç e quajti ai më vonë në disa postime në rrjetet sociale që nuk shënoi dot penallti ndaj Serbisë në ndeshjen që u luajt në Tiranë, Kaplani. Besoj është diçka që sidomos në një sfidë ndaj Serbisë për këtë do lojtar, pavarësisht se mund të ndodhë se nuk është të thënë që sa herë që gjuan do të shënosh, por kam përshtypjen që është një peng që lehtë nuk shquhet nga memoria. Tim realist, nuk e kam gjuar këtij që ka thënë Marcel ka shkuar, si lojtar, si puna marrës, nuk do ta fuzësh presion dhe veten tënde. Sepse janë gjëra, raste, penaltit, janë i ka humbur lojtarët më të mirë në botë, kështu që duke futur presion më shumë vetes tënde, nuk je i çliuar nga ana psikologjike dhe prandaj mendoj që Manaj shpresoj pak, jo mendoj, shpresoj që ta ketë kaluar atë po flasim atë penalti të humbur me Serbinë. E qartë. Kaplani, gjatë kohës që ne jemi duke folur së bashku në këtë komunikim të drejtë për drejtë, ke mundësi, kam përshtypjen shikon edhe gjithë komunikimin dhe ke mundësi të shohësh edhe disa nga emrat që ka aktivizuar trajneri i Serbisë në këtë ndeshje të sotme. Nga analiza që keni bërë besoj edhe gjatë këtyre ditëve për të përgatitur edhe për këtë bisedë së bashku, çfarë lloj kombëtareje është kombëtarja serbe? Pra, ku duhet të ruhet? Cilat janë, po themi, ato hapësira që nuk duhet të lihen bosh nga ana e djemve të kombëtarës sonë për t'i ndaluar ata në fushën e lojës? Atëherë, rëndësishme të jenë topat e varur do të jenë standarde sepse kanë shumë shtatësi dhe janë shumë të rrezikshëm, paktën në goditjet këndore apo pallat që kanë në mesfushë. Mendoj që do të jemi shumë agresiv në mesin e fushës sepse ato janë shumë agresiv dhe të jemi të saktë në topat e dytë. Kaplani. Ne po të fitojmë topat e dytë do kemi mundësi që ne të shfrytëzojmë hapësirë që finalisht Serbia marrë pa shpinë. Berat Gjimshiti i pari, po të ndërpres Kaplani, ka mbërritur kombëtarja e Shqipërisë, Berat Gjimshiti i pari, Arlind Ajeti, gjithashtu Mirlind Daku pra, jemi duke ndjekur së bashku, po edhe një prezantim edhe për teleshikuesit, shohim gjithashtu edhe Arber Hoxhën, Ylber Ramadanin, janë djemt tanë kuqezit e cilët kanë mbërritur pikërisht në stadiumin ku do të luhet kjo ndeshje, shohim gjithashtu edhe Mario Mitajn pra që do të angazhohet në këtë sfidë mbrëmjen e sotme, siç e pam edhe në formacionin zyrtar të publikuar, teksa ngjyrat kuqezi janë ato që na bëjnë krenar dhe sigurisht janë të pranishme edhe mbrëmjen e sotme. E kemi deklaruar edhe në komunikimet që kemi patur më herët që çdo gjë ka kaluar në masa të rrepta sigurie, edhe nga komunikimet që kemi patur mbrëm me gazetarin Alban Xhihanin është deklaruar se në fakt edhe hoteli pra ku është duke qëndruar kombëtarja ka patur masa të shtuara dhe të rrepta sigurie. Shohim edhe Julian Shehun për të cilin folëm pak më parë me Alban folëm pak më parë me Edmond Kaplanin. Ndërkohë, ne rikthehemi sërish në bisedë dhe pamjet na shoqërojnë edhe tek dhomat e zhvesjes kur futen ndjemt e kombëtares. Pse quhet kjo ndeshje si ndeshja vendimtare për të ardhmen e Silvinjos tek kombëtarja shqiptare, Edmond? Kjo është vendimtare, këtë e bëjnë mediat, nuk e bëj as unë as i tjetër. Jo, ideja është po humbi se presidenti tha vetë, në qoftë se ne humbim këtë ndeshje, pastaj do duhet të ulemi dhe të flasim, po kur dy palë flasin pas një dështimi, dihet kanë përshtypjen përfundimi. Po, e vërteta është se do pritet edhe në ndeshjen e fundit që janë me Andorën dhe me Anglinë dhe masë besoj se do merret vendime mas me Serbinë. Kështu që besoj se si thash Silvinjo ka bërë ka arritur maksimume në Shqipëri, nuk besoj se do na çojë një step tjetër. Paktën ky është mendimi im, paktën me aq se kam parë kombëtarin këto po flasim 6 mujorin e fundit. Tani që ta kuptoj, Silvinjo ka arritur maksimumin që na çojë në Europian, do thotë që s'na çon dot në botëror, kështu ta lexojmë? Më lexoj si duash, por nuk mendoj se do na çojë në stepin tjetër. Stepin tjetër do të thotë që ne jemi euforik, ne duam që të shkuam në Europian, do luajmë futboll mirë, paktën në Nations League na tregoi që ne nuk bëm hap përpara, në kupton? Nations League, në kompeticionin Nations League, tregoi që kemi bërë hap përpara. Kështu që, siç thash, ndeshja para se mundohen shumë gjëra, por unë e shoh që Silvinjo besoj mbas këtij kompeticioni nuk besoj se vjet më trajner e Jon Kuntarës.
Kjo është një deklaratë e fortë, megjithëse mbetet për ta parë në vazhdim dhe sigurisht ne kemi komunikime. Absolutisht. Dakor, po e kam fjalën që është një deklaratë e fortë, thënë nga ju që jeni profesionist, njihni futbollin, njihni gjitha mënyrat se si zhvillohen më pas një ndeshje edhe bisedimet, kështu që mbetet për t'u parë dhe për ta analizuar në vazhdim. Për t'u larguar pak nga kjo sfida e sotme, Kaplani, si e keni parë të gjithë ecurinë e kombëtarëve shqiptare, duke nisur që nga data 21 mars kur Anglia na mundi 2-0 dhe gjithashtu deri në datën e sotme, pra 11 tetor, ku ne nuk kemi luajtur ende sfidën me Serbinë sepse nis nga ora 20:45 minuta, ndërsa thash Shqipëria ndodhet në vendin e dytë, ka në total 5 ndeshje, ka 2 fitore, ka 2 barazime, ka 1 humbje dhe gjithashtu ka edhe 8 pikë pra në total. E gjithë ecuria, si u është dukur, ku mund të kishim bërë më mirë, cilën ndeshje le të themi humbëm kot, pra ku pësuam për pak gjë. Po të kapësh komplet, më thënë, na mungojnë 4 pikë. Na mungojnë 4 pikë, 2 pikët në Letoni dhe 2 pikët me Serbinë në fushën tonë. Kështu që po të kishim ato 4 pikë, do flisim ndryshe sot. Kështu që po flasim Serbinë, okay, barazimi është, po flasim është i drejtë ose mund ta akceptoj, po ato 2 pikë në Letoni nuk mund të ti kapërtim dot. Kështu që mendoj që kjo është ecuria, sepse neshjet që kishim për të fituar kemi fituar. Tash shpresojmë që të paktën në Serbinë bëjmë atë siç e kam thënë përpara se fillonte kampionati kualifikuesi që neshja jon do jetë neshë me Serbinë. Ajo vendos kush do kapë vendin e dytë. Kështu që neshë me Serbinë në fakt kemi dalë barazim, neshja e dytë kjo është vërtetare që është e sotme dhe Andorra dihet që duhet të marrë 3 pikë dhe Anglia mos ne është komplet bonus. Po kapi diçka me Anglinë është bonus. Pra, diçka quajmë ndonjë barazim, po, edhe 1 pikë nëse e kapim me Anglinë, pastaj është e rëndësishme. Po qesa e tifozëve në fushë si ndikon Kaplani, për shembull se djemtë kombëtarës patën ndeshjen e datës në qershor kur u mbajt pikërisht në datën 7 qershor, që u luhet në stadiumin e Albania dhe përfundoi në barazim, patën të gjithë stadiumin plot, sikur gjithë ajo eufori mund të ndikonte edhe negativisht tek lojtarët, teksa shohim edhe Armando Broin që është aktivizuar në sulm sonte në ekran në këto pamje të drejtë për drejta që vijnë nga Serbia. Mungesa e tifozëve e bën më të vakët një ndeshje të tillë, Mondi? Mund ta bëj të vakët, por nuk besoj se do të fusin në presion lojtarët tanë, se lojtarët tanë luajnë para 30.000 shikuesve ose 40.000 shikuesve. Kështu që ato 5.000 shikues me thënë drejtë nuk besoj se do t'i fusin presion lojtarët tanë. Besoj se dhe ato tifozë që janë se dy nuk janë ultras. Kështu që mendoj që nuk ka për ndikuar si gjë, thjesht do jetë ndeshje taktike nga të dy skuadrat, sepse Serbia ndoshta do mundohet më shumë ta fitojë ndeshjen se sa ne, fakti ky është mendimi im, kupton? Por episodët do ta vendosin këtë ndeshje dhe mendoj që jam shumë kurioz, me thënë drejtë, se si do ta fillojmë ndeshjen nga minuta para. Kjo është për mua një kuriozitet që mezi po pres ta shoh këtë ndeshje. E qartë, Kaplani, ka ardhur koha, nuk e dim çfarë ndodh me Silvinjon, shpresojmë që të ketë sa më shumë sukses gjatë mbrëmjes së sotme, të ketë sukses kombëtarja dhe po rrjellohet gjithashtu edhe trajneri Silvinjo, po ka ardhur koha që kombëtarja të drejtohet nga një trajner shqiptar, se është diskutuar shumë. Sa herë që një trajner i huaj, kryesisht italian apo të tjerë, është në fund të marrëdhënieve të tij me kombëtarin shqiptar dhe me pakinën kuqeziv, gjithmonë dalin në dritë emra që shikose edhe një trajner shqiptar, pra edhe trajnerët shqiptar mund të kenë cilësitë për të drejtuar një ekip, besoj mund ta themi pa frikë dhe pa modesti të niveleve evropiane, siç është kjo kombëtare sot përderisa morën pjesë edhe në kampionatin evropian. Një trajner shqiptar tek kombëtarja jon Kaplani? Atë e ka ndonë vetëm zoti president Tuka. Dakor. Mendoj që nuk po imponojmë vendimin, ne mendimin kemi, po. Nuk besoj. Pse? Nuk besoj se kjo është ajo, ndoshta intuita ime që edhe 2 vjet apo 4 vjet e ardhshme do jetë trajneri huaj në kombëtarin tonë. Po kjo ka të bëjë tani pak, ndoshta me pak edhe inferioritet që mund të kemi ne që nuk jemi të zotut, se jo, s'ka të bëj fare. Për shembull, tu kanë ardhur trajner si rasti Cristian Panucci që duka e pranoi që është më i keq që me cilin ka kontaktuar ndonjëherë, pra në këtë kuptim pse jo të mos jetë një shqiptar. Edhe unë jam e sajtë në tyre që t'jetë shqiptar, që ku t'i bëjmë pyetje trajnerit dhe i kthej përgjigjet përsëri pa përkthys, kupton? Edhe unë kam dëshirë. Mirëmbroma kanë mësuar edhe Silvinjo edhe po. Intuita ime thotë jo. E qartë, Kaplani, mbyllim me një parashikim. Sa del ndeshja sonte për ju? Për mua? Për ju, pra sipas jush. E vështirë është, po them 1-1. 1-1, po të paktën
Të shpresojmë fitore, pastaj le të dalë çfarë të dalë. Kaplani, shumë faleminderit. Po mi vetë shumë të flet 1-1 që të fitojmë çka 1-2. Për batut në fund të emisionit. Faleminderit shumë Kaplani dhe shihim të mbar, besoj tek ekrani edhe ti atje do e ndjekësh, kështu që shihim të mbar të gjitha emocioneve kuqezi. Faleminderit Kaplani, ishim me Edmond Kaplanin, i cili na bashkua drejt për së drejti nga Gjermania, ish futbollist i njohur i kombëtarëve shqiptarë të futbollit, ndërsa ka deklaruar se kjo sfidë mbetet tetë e rëndësishme dhe që sigurisht djemtan duhet të hynë në fushë me të gjithë qëllimin, objektivin dhe gjithashtu pritshmëritë për të përfaqësuar dënjësisht fanellën kuqezi.